Në ambientet e galerisë arteve është prezentuar fotografia shqiptare në periudhën 1970 deri në vitin 2000 nga piktori dhe pedagogu Universitetit të Arteve Zef Paci. Në këtë bashkëbisedim të pranishëm ishin fotograf, piktor dhe të apasionuar pas arteve pamore. Ndërkohë në studimin e tij, piktori Paci evidenton se pas vitit 1970, me zhvillimin e shtypit, fotografia përqendrohet në përredaksi, siç ishte ATSH-ja, gazetat dhe revistat në funksion të ideologjisë. Grupimi i parë përbëhej prej fotografësh që punonin në institucionet e shtypit, prej kush përndaj lajmi, informacioni, rëndom i mbarsur me gjurmën e propagandën e ideologjisë, dhe ai ky institucion ATSH-ja kishte funksionuar si bërthama prej ku ushqente me imazhe edhe revista e gazeta të tjera. Natyrisht ato kishin edhe fotografët e vet, po sidomos për pjesën politike. Ato emulonin edhe e shpërndanin. Por një fotograf i cili ka punuar për gati 3 dekada, pra krejt këtë periudhën që ne po trajtojmë, nga 1970 deri 1998, Gani Django. Ai është një person i cili hyn në këtë institucion pa shkollimin për kac, por me një ambicie, me një përqendrim shemullor në një territor të vështirë, hyn aty duke kuptuar rëndësinë që i jepte propaganda fotografisë. Piktori Paci veçoi fillimisht fotografinë e Gegmarupit pas vitit 1944, ku theksoi se ky periudhë për shkak të regjimit komunist shënon fundin e fotografisë së pavarur. Ndërkohë fotografia në Shqipëri, ashtu si dhe artet e tjera, e fitoi pavarësinë e saj pas vitit 1991 me ndryshimin e sistemit politik. Gjithsesi, kontributi fotografëve të mëparshëm nuk mund të mohohet, pasi edhe ashtu mbrënda kornizave ideologjike dëshmojnë me fotot e tyre kronikën e kohës.